Gjise erdhe në zyrën tonë, jeni nderuar dhe respektuar. Kardinalin Ernest Simoni Troshani me titullin doktoratur honoris causa, doktor honoris causa për minore shejtëri Dwight, quhet në anglisht. Gjithashtu partnerët tanë së cilin nga institucionet ka dhe një vlerësim të veçantë për kardinalin. Universiteti i Komeve të Bashkuara ka dërguar një medalje, medaljen e parë prodhimit të ti, gjithashtu shëqruar edhe me diplomat për kase. Misioni diplomatik i ka apërduar titull i Komisionare i Lartë për Pacjen Votrore, si dhe ambasador nderi, për ato vlera që ka, që përfaqëson jo vetëm Shqiprin tashmë, jo vetëm komin shqiptar, por të themi është pjesë e botës së madhe dhe të nderuar katolike në Vatikanin e nderuar në krah të i personaliteti të madhë botërorë si që është papa, një hapë lartë papës. Pra është një nderi madhë për Shqipërin, një nderi madhë, një nderi madhë për të gjithë, ne që sot e kemi u disneshë. Kardinali Ernest Troshani, për mua është simboli i rezistencës ndajish diktaturës komuniste. Është simboli paqes për shqiptarët, paqëdashës, që janë i vetmi kom, që asnjëherë nuk kanë sulmuar këmbë, por gjithmonë janë sulmuar nga të tjerët për ato vlera të mëdha që ka kombi shqiptar, për paqen, dashurinë për njëri tjetrin, për traditat e vlera e tjera e tjera. Pra, një kardinal, simboli paqes, simboli rezistencës, meriton këto vlerësime nga partnerët tanë ndërkombëtar. Dhe edhe ju që jeni sot, e nderoni me pjesëmarrjen tuaj dhe është një nder i përbashkët, si për misionin, edhe për ju personalitete të jetës publike, sociale, politike e kulturore shqiptare. Ju faleminderit që keni ardhur për të nderuar kardinalin Ernest Simoni Troshani. Faleminderit së pari miku ton të përbashkët, kryetarit të parlamentit, ish kryetarit Namik Dokle, doktor Namik Dokle. Gjithashtu të nderuarës doktor Makbule Ceco. I nderuar, gjithashtu i ardhur nga Kosova, për nderuar kardinalin, deputeti Naser Rugova, një nga figurat e shquara të politikës së Rugovës, por që na kujton edhe Gandhin e Ballkanit, të madhin presidentin Ibrahim Rugova. Është nder që kemi sot me nesh, nder që kemi dhe mikun ton, ambasadorin që ka qenë në Vatikan, Zeb Bushatin, nder që kemi edhe kaq personalitete tjera, e veçanta kemi edhe presidentin e shoqërisë policore ndërkombëtare seksioni Shqipëri, drejtorin Skender Doda, drejtorin Beli Miftari, nderin e kombit Faru Kaleshi, zonin Ana Kaleshi, doktoresh honoris causa, tjera tjera, një nga dietologët më mirë të Shqipërisë, mamën e vet Lilian në krah, dhe ajo e nderuar me titull mjeshtre madhe, në zilin nga Kosova, e shlot e plot personalitetet tjera. Të më falim nëse kam haruar në njërë, presim të vi për të nderuar kardinalin edhe Baba Mondi, erdi, ja ku erdi me si dritë erdi e bardhë. Baba Mondi, qëllime të mija. Mësarë dhe Baba Mondi, është nderë që nuk kemi mikës nesh, për nderuar kardinalin në nderuar, për pak desharova zonjën e ndëruar Lumturi Vladi, mësuese dhe drejtore në Tiranë, një modeli arsimi shqiptar për 21 vjet,
e kemi ambasadore deri dhe doktoresh honoris causa të strukturave tona. Shqip duna falë nëse harrojmë dhe një tjetër, por sot dhe epicenër të momentis kemi simbolin e rezistencës paqësore. Doktor tashmë honoris causa Ernest Simoni Troshani, kardinali i nderuar shqiptar. Atëre, kam dëshirë që ndonjë nga ju të thotë diçka më tepër para se të kalojmë në ceremoninë. Një nga prelatët më të shquar të kishës katolike shqiptare, zoti ambasador, dhe gjithë ju të praneshëm të shkënaqësi e veçantë që të flasë sot në këtë ceremoni të dhënjes së çmimit doktor honoris causa për kardinal Ernest Simon Troshani, vetëm rrëfimi i tij para atit së listë shajnë e emocionoi jo vetëm botën shqiptare, sakrificën, vuajtjet, por emocionoi gjithë botën demokratike, atë botën që beson në Zotë dhe që konsideroj që kardinali Troshani është zëj fuqishëm në selinë e shajtë, sepse shkëllqësi jemi populli me i lashti kontinentit vjetër. Duke qenë njerën nga nënshkruesit të deklaratës së pavarësisë së Kosovës, dhe tani si deputet i kuvendit të Kosovës, me konsiderat veçantë, është kërkes generale e asaj pjesët kombit që me autoritetin tuajt të ndikoni që shteti Vatikani, se lija shajnë, ta njef pavarësin e Republikës e Kosovës, besoj që këto tri dekadat e fundit kemi dëshmuar që jemi populli lashtë, me tradita, me bujari, dhe me orientime përëndimore, populli shqiptarë, si kur ma parë, e ka zgjedhur rrugën e vetë, pranë kombeve demokratike, të jemi pjesë e familjes modhe evropiane. Pra ndaj edhe një herë, ju dëshiroj shëndet dhe mbarësi, dhe duam besojmë dhe urojmë që edhe për shumë vite t'jeni zëj fuqishëm i kombit më të lasht kontinentit vjetër në selinë e shajtë. Urime shkëqësi. Pa të themi e i felët më të mira për simbolin e demokracisë shqiptare, zotin kërësin e ti kardinalin, e pa që me e të gjatë, zotin dhe të fuqesh në netë për të mirën e dhe gjithë shqiptarëve dhe të kombi tonë, gjithashtu në këtë rrugë fisnike që është rruga e edhe uniformën zotin, zotin e dhënë të mbarësi në punë në ti të përdiqme, lutit e tia, Zoti edhe shqiptarët edhe gjofshin, për të mirën e kombi shqiptar, për të mirën e gjithë njerëzve të ndershëm, ku do që janë botë. Faleminderit të ndërruar me mandi. Këtë është një moment shumë emocionus, që po e të ndërim të lartë, për kardinalin tonë, kërësin Ernest Simon Troshani. Shqiptarët gjithmonë thonë, o sa mirë që jam shqiptar. Unë sot do të thosha për kardinalin Ernest Simon Troshani, o sa mirë që është shqiptar. Shtoja vetëm kaq, nëse sot do të ishim gjallë di lideret kryesorë të këtij misioni, ish presidenti amerikan Eisenhower dhe gjithashtu edhe ambasadori i artë amerikan Richard Woodruff, do të thoshni se keni bërë zgjedhjen më të mrekullueshme për të sjellë në tryezat e paqes në këtë mision dhe në tryezat e paqes që ndërtojnë partnerët e ti. Ju faleminderit dhe një herë që keni ardhur. Atëherë mendoj të kalojmë në ceremoni dhe pastaj të japim drejtë në fjalës. Shumë të ndërruar personalitet nata, shtetënore, shqiptare edhe të jashtme, profesora, ambasadore, njerëz të paqes, njerëz të gëzimit të popullit, njerëz të shkëlqimit të këtij populli që kërkon vetëm i dashni, vllaznim, paqe, bekati. Mund ta filloj këtë fjalë të shkurt, fort të bukur, me
gjithmonë me shkime shajt. Këtë dje s'kam feshti Dominus, eksotemus së të tegur në jam. Kjo dita malë që nga fali sotin, që të bashkohemi të gjithë bashkot, për të dhanë forcen tënë, marale shpirtnore, në qëta format për gëzimin e popullit shumë butën në shqiptarë në shekuj, që me pas tyre dhe sytë të ty në të qeshën e zamë të gëzume. Në këtë ditë, në disit të falenderoj të gjithëve që si në tërpë edhe të bashku, të shpërhem në parë të madhë të zatë, se që shka është e të madhë të zatë. Në rrëse dy fjarë flitën për dhe për tona, adhën të jetë madhë të zatë. Në rrëse jo mund të rritin, pa pakten 6 herë, kam kënë të njësh për alej, më thotë në alë, rrëkëto, duar e të madhë të zatë. Gjithë kanë është vepër e të madhëzat që gjithë do njërë për nëshë, do të falendojnë të madhëzat. Do të lutëmi që gjithë bashko të kryojmë forësën barare shpirtore, me një popullin, me ndimu popullin, me qëta onë, në format e jashtë në shtetëve tjera, ku janë, që po du me pondaj, si thonë, të omeri në Italië, për Europë, më kathirë një madhëzat, në katarat e Europës, nëse danë të posë tjetër. Pasionia e tepër me të shpalje, të epe gjithë në vohënve. Kryot aje pasioni që s'ka pëdegi kërë, që shkeqen të aram amshim. E të operorë, se konë të rrisë kokë më kujerit. Gjithë vota me mërkët e saja dërzduken. Gjithë laudë që e vota dërzduken. Dashnia e pasionia nima për të vohën, ka me shkeqy si ditë që ndërë të vota njërë të samë të endit e marë nëzimit, e në samë të gjithëve, ka me tu për lëmit pa matën, për amshim. Ta për njështë që të mësot nuk ka beke, ka nërgjete, e lëmit për matëm. Vërëm e dhërëmëtëm, e ju fanërëm edhe mësajnë për të gjithë, që të ju mësë Zotin në krytë situatës, se Zotin e kryus, a i ka lishtë e kosmosit, lishtë dhe kibernetikë elektronikë e që ka për ka, janë të tija, që me nimin e ti, me girin e ti, i qëtë popullë i rëndë të bashkot, vlasnisht, që në turpi vetëm, për ladë, ndërë, vlasnore të gjithë komitorën, edhe sigur se, thotë dhe shenjtar papë, Shqipnia është një dhe shamë të kryshar të dashnjës fetarë, të vlasnimi fetarë, që dhe gjithë të bashkomi të juru të madhësa, me lukin të përliqme, e me pas zemër të egzume, e me pas shpresin e të njallën, që feja shenjtar ju e të gjithë atyre, si nuk ka vdekje për të qitë të zotin, për ka njallën e lëmri të pamatën, për amëshimin. Me gjimi të madhë zotë, u dertë në zemër tu janë, familje tu janë, në vazhë atuja, me shabën e malë të shëtimit jetës, largimit për i drogës, për i mëkatit, për i maritetit që janë faktorët shkatërus, jetës për alë gjithë të popullit, e që në bashkojnë që në dritë një largë, edhe është njëtë malësat, i përcjat e shpirtët e gjithë njërzve, e shpirtuj me këmikëzimin familje, në djenë vazhët e njërzve tuja, jetër gjithë popullit të në vlasnim të popullit të, e gjithë të zbashkët ti e në mlaude lumni të malësat. Mund t'ju arëgjë që unë gjithë ditë si mështarë, se mështarë arë gjithë shka, se një tëllje kudo në mëjtë madhëzat, a për të godi kishë e milenës, e milenës, e milenës ashtë i madhëzat. Ne jena shqiptarë, jena vlasën se nga ka thënë Krishti, ju e tarë vlasën, e milenës ashtë atë jemë qëllarë. Pashë bekimet madhëzat, e kjo dhëzimi në familje tuja, në gjithë popë shqiptarë, e pashë, e tashë i bekatilën të ri, në gjithë popë të mëzë, mendoj që përveç simbolit të paqes ka edhe një mision tjetër, ashtu siç dhe i dëgjuam nga vetë goja e kardinalit, është simboli i bashkimit. Shqiptarët, kisha katolike, po marrë njëherë veçanti, e gjitha e ka figurën më të lartë të saj. Kisha katolike në Shqipëri, kisha katolike në Kosovë, në Malë të Zi, edhe atë kisha katolike shqiptare është, në Maqedoni është kisha katolike edhe atë shqiptare. Pra, të gjitha këto vende e kanë dhe gjithë popujt tanë, dhe të gjithë popujt e Kosovës, Maqedonisë, Shqiptarët e Malitësie, kudo, e kanë simbolin e tyre, e kanë simbolin e bashkimit. Është, dhe më thëmë, personaliteti mëj lartë për gjithë Shqiptarët, për këtë popull që është populli mëj malë, dhe më thëmë, i Balkanit. Por, përveç kësaj, ka edhe një mision tjetër që është akoma dhe më rëndësishëm. Është dhe kardinali i vetëm i të gjithë Balkanit perëndimor. Kjo është një vlerësim jashtëzakonshëm që Vatikani i jep Shqipërisë duke konsideruar Shqipërinë tamam vendin që e meriton plotësisht për një kardinal për të gjithë këtë zonë të rti Ballkanit. Por unë doja të evidentoj edhe diçka tjetër, se edhe kjo është një dhuratë jashtëzakonshme dhe Zoti e ka përdorur gjithmonë
gjatë periudës kur kam qenë ambasador. Zoti na ka dhënë një dhuratë tjetër shumë të çmuar të madhe. Na ka dhënë kryeqyshatën botërore të bektashinëve në Shqipëri. E mendoni domethënë se ç'është? Është ashtu si që Zoti ja ka falur Romës në qendrën e saj Vatikanin, e cila është simboli domethënë i gjithë katolicizmit botëror, edhe ne ka falur Shqipërinë. Ne pak e vlerësojmë shumë më tepër duhet ta vlerësojmë këtë dhuratë të madhe të Zotit që ne shqiptarët këtu, ky popull të ketë kryeqyshatën botërore të bektashive të gjithë botës, nuk është vetëm Shqipërisë. Apo e vëllai. Para se të kalojmë te ceremonia, të marrim një shall të paqes, simbol të misioneve tona për kardinalin. Kosovar, Kosov e Shqipni i gjenë avadën, një gjumë e një dashin e përbashkët. Ka pak kohë që ministri ju i ashtëm në nërdë në Itali, e më poli diçka për evenimentin e Kosovës. Me njëherë, në një me të malëza, shkova në Santa Marta, në Vatikan, të kova shenjën atë papë, e në më ndërshin sinore, një popull i vujton, të ketë, ale dritën e vetë, të dritën e vetë, që i takon në kuptimin botënore. Shenjën një ati, më priti me këzim të malë, i në pritje, të evenimenti që dhëtë nëllë, në dhe shpejtën edhe për Kosovën. Fjallë më të bukura në këto momente nuk në duan shkëllësësi. Atere, formati zyrtar i diplomës së nderit, doktoratur honoris causa nga Universiteti Katolik Amerikan për kardinalin Ernest Troshani është doktor në fushën e shenjtërisë gjinores. Është nga vlerësimet më të larta që bëjnë universitetet për personalitetet si Edmund Troshani. Atëherë, në emër të universitetit këtë po dorëzoj vetë si rektor nderi i disa universiteteve amerikane. Një format protokollar i doktoraturës, për të bekuar këtë ceremoni, ftoj doktor Edmond Brahime, lider botëror të bekashim. Takzosh, paci me jetë gjatë. Bravo. Ta jemi ne. Që është dritë e pache me jetë. Veta velusje. Zoj... Papa Mondi, një tësë. Nga Akademia Botërore e Paqes, kemi titullin Veprimtari Shquar i Ndritur i Njerëzimit, që është shoqërohet gjithmonë edhe me medaljen për katse, dhe këtë kam dëshirë që t'ia dorëzoj kryetari i parlamentit, Namik Dokle. Zotë Namik Dokle. Zotë, paqë fjetë, shëndetë e dritë. Hoshë me të mirë, bërë. Foto. Atëherë, kemi edhe formatin protokollar të kësaj diplome, me që miku nga Kosova, deputeti Rugova, është i pranishëm, kemi dëshirë t'ja. Ju falënderit. Shqipë që si, kurime, dhe jetë gjatë me në parësi. Falënderit. Falënderit.
nga misionet tona, ju është akorduar edhe titulli komisioneri i lartë për paqen botërore dhe ambasador nderi nga të 4-5 misionet me qendrën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, misionet e ish presidentit amerikan Eisenhower dhe të partnerëve të tij. Këtë diplomë kam dëshirë t'ia dorëzoj një personaliteti veçantë që është sot që vjen edhe nga bota e sigurisë, presidenti i Shoqërisë Ndërkombëtare Policore dhe drejtori i Ministrisë së Rendit, Skender Doda. Ose më lidhët, më të më dy fjallë, jo për kardinalin, por për ne është një gëzim i jashtë zakonshëm dhe është një vlerë e shtuar e jona që të kemi pranë një personalitet tillë i cili ka sakrifikuar e emër dashurisë. Dhe kur themi dashuri, nuk ka bërë biznes me Zotin, sepse ne shpesh herë njerëzit kemi të thjeshtë e logarisim dashurisë i biznes. Të dua Zot, mduash dhe ti. Të dua Zot, mbrodhe ti. Ky i ka thënë Zotit, rëndis, më vërë në provë dashurinë tënde. Sepse vojtë e tila, ma do mandja dhe Zotit Bushati që ka qenduar pranë, nuk e di se sa pap mund kënë vojtur sa që ka vojtur dhe sa prova ka dhenë Zot Troshani për dashurinë dhe Zotit. Qofsh jetë gjatë për të mirën e Shqipërisë, për të mirën e njerëzimit. Atëre, me dalja që vjen nga Universiteti Botërori Kombëve të Bashkuara, United Nations University for Global Peace dhe Akademia Botërore, kam dëshirë t'ja dorëzojnë dy zonja. Zonja Makbule Ceco dhe zonja Lumturi Vladi. Dhe ju falenderojmë shumë që ke ardhur me të zyrt bukur të paqes edhe këtu në Tiranë dhe për gjithë Shqipërinë. Jeni i mrekullueshëm. Bashkë me babamondin që e duam aq shumë. Ju duam dhe juve më shumë pranë këtu zyrën tonë. Babamondi po thuaj se vjen çdo ditë dhe juve ju çdo ditë po një në muaj bëjë ta u zyrën tonë. Jam bënë një në mishë, jemi të plaqë. Me gjithë atë unë do të thoja, jo thjesht si privilegj, është më shumë se privilegj, na ka bekuar të gjithëve. Është momenti më madhështor, më signifikativ i misionit diplomatik që kemi pranë dhe që na iluminon të gjithëve, na jep dashurin njerëzore, dashurin e Zotit, dashurin e përjetëshme për popullin dhe jo vetëm për popullin brënda teritorit politik të shtetit shqiptar, po për gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Kudo, jo vetëm në trojet, etnike tonët, por edhe në mbarbotin, ku kemi shqiptarë që kanë emigruar prej kohësh, që sot na japin forcë dhe dignitet kudo që janë. Ju faleminderit që keni pranuar të bëheni pjesë e misionit tonë, dhe ne e kemi përnder që kemi me disë nesh një figurë të tillë të veçantë, një figurë të tillë të madhërishme dhe një figurë të tillë hynore. Misioni ynë vetëm kryepeshkop ka në përbot 13, por sot kemi një kuror të ardhë tashmë, misionar paqe, për gjithë botën, jo vetëm për kombin shqiptar, Ernest Simoni Troshani. Është një kuror vërtet e artë për këtë mision dhe për partnerët tanë. Ju faleminderit që ishit sot këtu midis nesh. Atëherë, si që është foto zyrtare, si që është tradita, dhe pasaj foto të lira miqësore, të gjithë miqës me kardinalin.
Dhe ishtë ato të shtoj dy fjallë, ku dhanë shkrymin Nobel në Londër, ardhë të gjithë për e New Yorkët, për këndër e një kry, tha, e kam tashtë popën shqiptarë, e du, e kam merë në masë që e pashë një foto për në vdi e popën shqiptarë. Dhe është një malë e Amerikës, e kam kanë 25 erë në të në Amerikën ku e në shqiptarë, që masë dënimit për këndër e atë që jam dënu për varën litarë, si kur e dini, për të është një e popullë të Amerikanë që ka për popullë shqiptarë e për bekatin që janë gjithë bashkët, nërtojmë atë dritë të është një për gjithë të bashkën shqiptarë, me një mu, mësishtë me i tëtu gjithë bisnes të përkajnë, të animojnë popullë shqiptarë.